And now Tashmë it's my honor to pass the kam floor derin t'i to kaloj fjalën the President of the Republic presidentit of France, të Republikës së Francës, Your Emmanuel Majesty. Macron. Madhëria juaj. Merci, Edi. Faleminderit, Edi. Eddie. Thank you for hosting Faleminderit us. që na kemi on the occasion pritur of this summit, në and rastin e këtij congratulations samiti dhe for the urime outcome of the elections për and indeed rezultatin e this European zgjedhjeve. path Në vërtet and edhe për trust këtë in a Europe which rrugtim you europian e expressed. besim që Thank you, shpreh tek and I'm Europa. pleased Faleminderit dhe to kam see you kënaqësi all që here ju again shoh on the të occasion of gjithëve the sixth këtu në summit of the rastin e European samitit të political gjashtë të community and komunitetit first one politik in the europian Balkans. e I So pari thank që you for zhvillohet this në Ballkan. hospitality. Faleminderit And për also këtë for reminding mikpritje, us that po behind kështu the edhe që European na dream and kujton what se unites us, pas Europe is not just ëndrrës a europiane dhe geography, asaj but çfarë na always a bashkon nuk është vetëm mythology, gjeografia, por a story edhe and mitologjia, historia a voyage. And you dhe referred to rrugtimin the që kemi bërë. Renaissance, Ju the referove Enlightenment, our culture and rilindjes, everything that iluminizmi, inspired us. kulturës, gjithçkaja Nonetheless, që na ka we are frymzuar. E together here megjithatë, at a time jemi when këtu the sot life of our në kohra nations and ku the situation jetët e of vendeve our tona, continent e brings us situata e some kontinentit ton, seriousness to our meeting today. I sjell pak Given sa the seriozitet stakes. And when we këtij takimi prepared duke for pasur this parasysh session, sa e lartë është I was very steka. much struck by something Në that is fakt, në unprecedented. raport me këtë Our Europe is seancë, facing më a challenge lë regarding mbres all forms of diçka e security. pashëmbullt And që në gathering fakt these ka një wide sfidë Europe të gjitha përveç beyond the sigurisë European së Union, Europës dhe gathering të mbledhurit indeed shpërtej on është kemi të europian equality dhe footprint, mbledhja all heads of state and governments that represent me all të of these countries. gjithë This is krerët giving e a chance shteteve to dhe our të broad qeverive që continent, përfaqësojmë këto vende, kjo na giving jep us a chance shansin e një to kontinenti face më të up to the gjerë. challenges Na that jep we are shansin facing që të and to do it përballemi in me unity, sfida given the e ta bëjmë risks këtë of së bashku, në division unitet, duke that are pasur threatening us. Of parasysh course, the rrezikun e first dasisë që geopolitical na priority kërcënon. is Natyrisht, geostrategic. përparësia There are politike është risks of divisions, gjeostrategjike, of wars in ka Europe, rreziqe natyrisht të ndasive, and të sometimes luftës this në even Europë, threatens our own ndonjëherë ka unity. edhe Of course, kërcënime first të and unitetit. foremost, it is about the war of Natyrisht, pikë së aggression in pari Ukraine, është and lufta e Volodymyr knows agresionit how rus në much we Ukrainë stand dhe in Volodymyri e di solidarity. se sa shumë jemi What krahti, we've been solidar. doing together with Kemi Keir Donald and Friedrich bërë së in bashku Kiev me a few Kierin, days ago, Donaldin with dhe this coalition of Friedrichën. the willing, with many of you here Kemi to krijuar support Ukraine is of the koalicionin e të utmost importance. First of all, vullnetshmëve to dhe është support shumë e the rëndësishme që ceasefire, të and if need be, mbështetet Ukraina të mbështetet pikë së pari janë pushimi edhe në qoftë se duhet thënë orët e fundit Rusia nuk e do këtë armë pushim, por Rusnia e europianëve dhe amerikanëve që ta bëjnë. Nuk do të ketë armë pushim spontan. Rusia sidoqoftë duhet të kthehet diskutimeve që mbajtën në 2022. Natyrisht, kjo nuk kjo do të thotë që duhet të këmbgullim në mënyrë që të sigurojmë një paqe të qëndrueshme në Ukrainë. Unë shpresoj që gjithçka do të përmbytet, do të ketë edhe një traktat paqe midis Armenisë dhe Azerbajxhanit. Dhe dua t'ju them Nicole de Ilan se sa e mbështesim ne këtë gjë. Dhe kjo në fakt do të thotë që të ecim përpara për çështjet që mbeten. Më tej duhet mbështetur Moldavia ndaj agresionit të përditshëm nga Rusia. Gjithashtu edhe duhet mbrojtur edhe në raport me zgjedhjet e ardhshme, sepse ne e dimë se sa shumë ndërhyrje ka. Dhe siç e tha Antonio, kjo e gjitha ka të bëjë me koordinimin mes nesh. Për t'i dhënë fund situatës papranueshme humanitare në Gaza. Pra, është i nevojshëm një armë pushim, është e vetmja rrugë përpara dhe është thelbësore që vendet tona e është e rëndësishme për parimet që ne mbështesim një gjë e tillë. Edhe me sa kuptojmë, edhe për të tjerët në barbotën që mënyra se si e shohin atë që bëjmë në Ukrainë. Në fakt nuk po krahasoj, po dua të them diçka. Njerëzimi, Kina, India, kontinenti afrikan, India e mesme, paqësori, Azia, të gjithë kanë syt nga ne. Ndonjëherë nuk e kuptojmë se çfarë po bëjmë, nuk e kuptojmë se çfarë po bëjmë në Ukrainë. Dhe kjo është e kuptueshme. Le t'ua shpjegojmë se çfarë po bëjmë. Dhe në fakt nuk mund ta bëjmë këtë në qoftë se mbetemi të heshtur në raport me Gazën. Do të themi është e çuditshme.
kushtot që kur vjen fjala për sovranitet territorial, ju vërtisni që është kërcënim për jetën dhe ju jeni të heshtur kur bëhet fjalë për tragjedi humanitare. Nuk po krahasoj, por thjesht po e sjell këtu, po e kujtoj. Na duhet paqe, na duhet diplomaci, na duhet unitet për sigurinë tonë dhe natyrisht kjo është e vështirë për të ndërtuar një përgjigje të përbashkët. Për që të besueshëm duhet kemi një reagim të përbashkët. Kemi të pranishëm dhe antarë të NATO-s këtu, por na duhet një shtyllë e fortë europiane në NATO dhe duhet të veprojmë së bashku, siç kemi parë muajt e javët e fundit. Në një kuptim më të gjerë, Evropa ka shumë rëndësi sot se i takon trajtimit sigurisor. Komuniteti politik evropian po kështu mundëson që të sjellim sigurinë njerëzve tanë kur vjen fjala për luftën kundër trafikimit të drogave, migracionit të paligjshëm. Kjo është thelbësore. Kemi nisur të diskutojmë këtë çështje dhe do të doja që të ndërtonim një koalicion shtetesh, organizatash ndërkombëtare e agjencish europiane për të luftuar trafikun edhe në portet e lumenjt, për të luftuar pastrimin e parave dhe korrupsionin dhe për të forcuar programet e parandalimit. Kjo është thelbësore dhe njerëzit po na presin. I gjithë ky trafikim është i ndërlidhur, kësaj na duhet shumë bashkëpunim konkret për këtë çështje. Pika e tretë. Kemi të bëjmë me sigurinë tonë demokratike. Mund ta kuptojmë nga zgjedhjet të fundit Rumania dhe Moldavia, Rumania sot. Ka kërcënime që po minojnë demokracitë tona, qëndresën tonë dhe natyrisht këto krijojnë manipulime gjatë zgjedhjeve, periudhave zgjedhore. Ka ndërhyrje të lloja konstante dhe këto po minojnë demokracitë tona. Përkundrejt gjithë çkaje që thash, ne kemi nisur në Blenheim Il faut aller plus loin en protégeant. Ne planojmë një nismë edhe gjithashtu edhe kemi vendosur pikë kontakti për të rritur bashkëpunimin tonë, por në fakt do të bëjmë më shumë për të mbrojtur infrastrukturën kritike nga sulmet kibernetike. Gjithashtu duhet të mbrohemi nga sulmet online dhe të gjurmojmë edhe flukset financiare që i ushqejnë këto sulme hibride. Lequel on peut accrocher tout ça. Puis dernier point, c'est la sécurité économique. Tjetër, pika e fundit, siguria ekonomike e përmenda në Budapest, por besoj që dërim tani nuk kemi kuptuar mjaftueshëm që përfaqësojmë mbi 700 milion banorë, është një treg jashtëzakonshëm, shumë i madh se ai amerikan, shumë më koherent dhe po të shihnit mesataren, nivelin mesatar, është edhe më me ndikim se sa tregu kines. Na duhet që të rrisim bashkëpunimin e të punojmë për këtë, duke hequr barierat tregtare. Duhet të sigurohemi që kjo Europë e jona e madhe të jetë më e bashkuar ekonomikisht dhe nga pikpamja tregtare. Dhe kjo është ajo çfarë po bëjmë kur themi që kjo është edhe pjesë e diskutimeve me VSPS edhe bashkuar. Ndërkohë që Edi dhe Aleksandri janë shumë përfshirë në rajonin dhe duhet bërë diçka më shumë edhe për integrimin rajonal, që duhet jetë një tjetër çështje e diskutuar si edhe zgjerimi i IPS. Ne do të bashkëprandohemi për të luftuar të gjitha kërcënimet që vijnë nga jashtë. Gjithçka që mund të sjellë konkurrencë të pandershme. Të gjithë po marrim me japim me tarifat amerikane, por do të jemi më të fortë po të rrimë së bashku. 700 milionë konsumatorë, do të jemi shumë më mirë, më të aftë për të përballuar konkurrencën nga Azia. Do të kemi kapacitetin dhe do të jemi më të fortë, të bashkëprandohemi për të mbrojtur drejtat tona. Unë sugjeroj që të bashkëprandohemi punën tonë
edhe për unity çështje at the të level of the unitetit EPC. ekonomik So, në nivelin e like I was saying, KPS. we are now at Pra, a point in siç e time thash, jemi në where we should një very pikë much në kohë face up to the ku situation. duhet që t'i The dalim risk zot for Europe, I do not know situatës. whether it Dhe is rreziku për Europën, dhe Zeus, nuk e di nëse është plays Zeusi, involved, but the risks are growing, nëse ka and dora i the këtu, por EPC enables us to structure rreziqet from janë a të pranishme dhe KPE-ja na military ndihmon point of view in që terms të of shtrihemi security, nga pikpamja ushtarake sa economy i and takon demography to gjithashtu edhe coordinate some sigurisë dhe concrete ekonomisë. E initiatives. na lejon që të So it is now bashkëpunojmë time, disa like Victor and nisma Eddie konkrete. suggested, to Pra, put in place është some sort of a koha, light secretariat that can siç follow up edhe on the Edi e concrete sugjeroi, projects që of the të ngrihet një EPC. It could be in the sekretariat hands i cili of të mund the bashkëndrojë troika këto of the aktivitete në presidencies, kuadër të together KPS, with e the ndoshta që presidency of the European Council. të kemi këtu And if we edhe could ose të fshi gjithashtu identify edhe the planin next two e presidencies, Këshillit that would be most Evropian. useful. So once again, thank you for Dhe having us in kjo do Tirana t'ishte e dobishme. and for your Faleminderit shumë që na hospitality pritet në Tiranë dhe për mikpritjen tuaj. and for loving so Dhe much our Europe. që e doni kaq shumë Europën.